Rritja e çmimit të energjisë për mbi 100%, 100% jo po mbi, se pe 7 cent, 21 cent e ke bërë tarifën e shtrejt. Del më haje, pe 7 cent, 21 cent e ke bërë tarifën e shtrejt, o është 300%. Marre do të mi orë që shdelni e këtu gënjeni, para njerëzve. Po s'moni mi gënju ata që i kam padu 4 mujt e funit faturat ma shumë se 200%. Shkot fuju familjeve, që do është me pagu ka 200 euro, 300 euro, 400 euro në përprishtin, banesa ka 70 euro metrin. Ka 70 metri, 70 metra katror. Që aty në shko të regoju, a është trajtu 100, a 500, a sa. E keni shtrajtu 100% vjetë, 15% ma shumë si vjetë. Keni bo pages mënyri oligjore për 1.100 milion eurove, sërbëve në veri, rrymën, të cilën e shpenzojnë se zdëni me enol, se keni me blit të shok rrymë. E keni bo blokime në ndërtimit kapaciteteve treja prodhuse, keni shit lire, keni blit shtrejt, e normalisht që kjo është piramid korruptive. Po në kryet kësoj piramide, ju e dini që është ambasadori Martin Berishaj. Martin Berishën me Albin Kurtin e keni shefat kësoj. E këmë një minut kisha lut me përfë. Ja, zrat një fjallën, zëtët Krasnishi. Nëse, si që tha dhe prej shokve kolegve t'juj, kemi pas ma shumë prodhim, ma pak import. Pse brena e shtrajtut 130% kumulativi del mesatari energjin? Pse mërë për i mërë një për gjepa vorfën qytetarve, familjev të Kosovës, ato pare? Nëse po prodhoni ma shumë, e po importoni ma pak. Po këshuni statistikat? Na shjesum lirë, nën çmimet e tregut, sa herë shet keku, e blejmë për mi çmimet e tregut. Sot, mëni me thonë shka doni. Unë mas po këti menoj që ju, si deputet kolegë, mi keni faj, ose keni përgjëtësi. As besoj që i dini, po veç një kërkes e kam. Mos ju besoni instrukcioneve që ajopin. Bone një një pa paragjykim këshur një faktet. A qytetartë, ju thonë, mos na besoni as neve, as shumicës. Veç besoni një fakteve. A faktet janë kukëfurda. E ti ministri nëse si e përfshime, kur s'besoj që e përfshime, mos dilë mi mbrojt, se ki mu korit ma vërë.